إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل فالندرم prej ti falje dhe ndim kërkojmë. Salavatet dhe selamat i adrëgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti të ndershme, shokve ti fisnik, dhe gjithë pasuesve të rrugës së ti, deri në ditën e gjykimit. Falëndërim Allahun azza wa xal, për mirësit dhe begatit e mëdhaja, në veçanti për mirësin dhe begatin e islamit dhe imanit, që bëjnë dobin qastin dhe momentin, ku s'ka dobin nga malë asë nga evlade. Të ndëruar praneshëm, e fillojmë këtë hutbe me një përkujtim të një çështje që na të gjithë e dimë. Allahu Azza wa Jall njeriu e krijoi prej mishit, gjakut dhe shpirtit, pra komponentës materiale dhe asoj shpirtërore. Dhe në Ramazan Allahu Azza wa Jall e la një shans që përmes pastrimit të trupit me anë të agjërimit, ku dihet se agjërimi një sasi të madhe të elementeve toksike në trupin nxjerr jashtë trupit dhe pastron trupin. Nga ana tjetër Allahu Azza wa Jall na ka bërë me dije se agjërimi është edhe një shans dhe mundësi me fillu me pastrue dhe shpirtin. Zotën qëllimi dhe poenta kryesore dhe finale është që përmes pastrimit material të arritet edhe pastrimi shpirtëror. Përndryshe nëse mbetet vetëm agjërimi si një komponent materiale trupore, si një periudhë dhe kohë vakum që rrihet pa ushqim prej syfirit deri në iftar, e as pak njeriu nuk pastrohet dhe nuk ndryshon, nuk është arrit qëllimi i agjërimit. Thot Allahu Azza wa Jall, ja eyyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, o ju musliman, kjo ajet kuranor ju drejtohet muslimanëve besimtarëve që kanë besuar në agjërim, që kanë besuar në fjalët e Zotit, që janë nënshtruar dhe përkul këtij urdhnit qiellor. Thot Allahu Azza wa Jall, o ju të tillë, o ju të nderuam, që jeni nderuam me Islam dhe iman, Allahu Azza wa Jall juve u obligoi agjërimin e mujt bekum të Ramazanit, ashtu siç e patën obligim edhe umetet popujt para jush. Pse o vëllezër? A me met pa buk? A me ndet pa ujë? A me qenë më të lodhën? Jo vallaj, qëllimi është krejtësisht diçka tjetër. La'allakum tattaqun. Ky që të bëjeni më të devotshëm, të bëjeni më të mirë, të bëheni më të butë, ta pastrini shpirtin. Devotshmëria vjen pas pastrimit të shpirtit. Pa u bë shpirti i pastër, nuk ka vepra të mira të pastërta. Të nderuar vëllezër, gjysmë e Ramazanit shkoi për çollëm. U kalitëm, u mësum me agjërim, u adaptum me agjërim. Dhe kemi shumë malet dhe shumë malet me vazhdu më tutje, sepse më për pjetëzën e kalum kemi fillu të poshtë. E të poshtë, si cëdi mundet me të ndërum? Si cëdi prej nesh, i kemi lëshimet e tona, i kemi gabimet e tona, që lusim Allah të mbesin mes neve dhe Zotit, që Allah mos na koritet na i mare ftyrën, që gjunat e tona me na dalë në mejdan. Si cëdi dhe dhe kemi nga një gabim, dikush zili, dikush këtë haram, dikush atë haram, dikush len namazin, dikush kalon agjerimin, dikush është mashtru me diçka tjetër, asjer nuk është vonë që na me fillu me pastru shpirtin ton, me pastru nefsin ton, ruhin ton, se qëllimi i krejt agjerimit është që ti më bu maj mirë, maj pastrë. Pyte vetën, a ke ndryshu ti në raport me Allahun Azza wa Jall? A ke ndryshu në raport me vetë vetën ton dhe? A ke ndryshu në raport me të tjerit? Një pytje shumë me rëndësi. Nësë është pytja
e tillë dhe përgjigjit i ki po, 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 elhamdulillah. Lume ti, fillo me shtu të mirën. Nësë është përgjigja, vado në raport me Allah, unë jam mirë, për në raport me vetë vetën, si kam punë të mirë. Raport me njerë dhe si kam punë të mirë, fillo me përmisu vetën në qatë pikë. Apo e kundërta, unë me vetën mirë jam, po me Allah, unë si kam punë të mirë. Rallë falna, shumë namazën hikin, unë ma shtrova e bona këtë, fillo mu përmisu. Shtash Ramazoni është lallekum të tekun, dhe të Allah dhe kështu që të përmisohën i ju. Të ndërruar vëzër, mesajë jonë për këtë gjumo, të fillim mu përmisun ditët që na kanë betë, të shfrydzim ka i mira dhe ka i mbara, të bëjmi më të mire më të devotëshëm, se do të vjen dita si kur nesër, që kina me thonë ne, njëri tjetërit, për hajrë bajrami dhe vonë dhe tjesë. Allah në azhë e lusë, që të na përmison, na e pëtmirët e dunjus dhe ahiretit, na banë hakikat të gjërus, na e pasron shpirtin, nefsin, na e përmison raportin më Allah në azogjel, me vetë vetën tonë, pastaj edhe me njerëzit tjerë, e kullu ka u lihada vë stakfiru Allah, e li velikum fë stakfiru, inë hu hu al gafuru rahim. Elhamdunillah, hamden kamilin e kama amar, wa shkuruhu wa hua ledhi wa adad mëzida liman shekar, وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر وعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة.